Ligjin për Komisionet Hetimore, kreu i shtetit i dekretoi dhe përmes 5 pikave presidenti Bajram Bega rreshton argumentat si një përgjigje për opozitën, e cila kundërshtoi ndryshimet e propozuara nga Partia Socialiste, miratuar në fund të vitit të kaluar. Për sa i përket kërkesës për përfshirjen e presidentit të Republikës në procesin e dialogut politik, kjo përbën konsiderata një natyre të ndryshme nga konsideratat që i takojnë procedurës së kontrollit kushtetues të ligjeve. Thimi ligjeve për shqyrtim nuk është instrumenti kushtetues që i është dhënë presidentit të Republikës për të lehtësuar dialogun. Numri 1 i shtetit shqiptar Bajram Bega i kujtoi ligjvendësve mesazhin e drejtuar në hapje të sezonit parlamentar, thirrjen për dialog konstruktiv dhe bashkëpunim, vullnet mirë midis forcave politike si e rruga e vetme që i shërben të mirës së përbashkët, interesit kombëtar dhe konsolidimit të pozitave të vendit në arenën ndërkombëtare. Kjo thirrje është e vlefshme edhe në lëmin e ngritjes dhe funksionimit me sukses të komisioneve hetimore parlamentare. Ligji për funksionimin e komisioneve hetimore, propozimi shumicës, është bërë shkak për përplasjen e dykave politik, jo vetëm në komisione parlamentare, por edhe në seancat plenare, madje e demokratët e quajtën provokim dhe mbyllje përfundimtare të mundësisë për ngritjen e komisioneve hetimore. Ishte Gazmend Bardhi në emër të grupit kuvendor demokrat që u drejtua zyrtarisht kreut të shtetit, ku dhe i argumentoi anti-kushtetueshmërinë e ndryshimeve, duke i kërkuar ta kthej për rishqyrtim në kuvend.